Islami në përmjet haditheve 2 Abdesti dhe tejemumi Abdesti është në cilësin e qelsit, kërësisht për faljen e namazit, ledzimin e kuranit, bërjen e tavafit rëthqabes, si dhe për adhurimet tjera. Me që Allahu i ka urdruar robrit e ti që kur të qohen të faljen namaz, të marin abdest, Edhe pejgamberi pa që e qofë mbi te ka sëqeruar se namazi nuk është i plotë nëse nuk meret abdest, ashtu si që ka urdhëruar Allahu. Pra mdaja i thotë, qelësi i namazit është pas tërtia, filimi i namazit është marja e të këbirit filestar, ndërsa përfundimi i namazit është dhanja e selamit. Faktin që asë një namaz nuk paranohet pa u pastruar, gjejësisht pa marat dest, e ka bërë të qartë me këto fjalë. Nëse ndonjëri prej jush, pasi e ka prishur abdestin, nuk merr abdest për tu falur, Allahu nuk ia ja pranon namazin që do të falë. I dërguari i Allahut kur pa një shok të tij duke u falur pa e plotësuar abdestin, me këmbët e tharë që tregonte se nuk i ka larë mirë, i kërkoi që ta përsëriste abdestin dhe namazin. Në këtë mënyrë i dashuri pejgamberi hyn na njofton se kënaqësia e faljes namazit me frikë respekti dhe përkushtim mund të arrihet vetëm nëpërmjet marrjes së abdestit plot. Muhamedi paqja qoftë mbi të urdhëron. Çelësi i jenetit është namazi, kurse çelësi i namazit është abdesti. Për shkak të lidhjes ngushtë mes abdestit dhe namazit A ish pësheri ka përmendur bashkarisht ato dhe ka njoftuar se këto i badete janë shkak për faljen e mkateve. I tërguar i Allahut thot, nëse një person më abdest duke u kujdesur që ta marë në formën më të mirë dhe pastaj falë namaz, me siguri që do t'i falen më që ka bërë në mest këti abdesti dhe këti namazit. Në përmjet këti atë dithja i ka theksuar shpërblimin që fiton besimtari i cili pastrohet në përmjet abdestit dhe me namaz e lartë madhron Allahun. Ndërsa në një hadith tjetër, duke i përgzuar besimtarët se kush me rabdest në mënyrë të mirë dhe pastaj falë dyre ka dhe namaz, duke u drejtuar me fytyrë dhe me zemër, fiton të drejtën të hyrë në gjenet, i dashuri pejkamberi ynë, bënd të ditur pozitën e merituar në botën tjetër të personit që mërë abdest duke i dhenë hakun dhe pastaj falë namaz. I tërguar i fisnik, abdestin e përmend në mënyrën e gjërave që janë shkak për falje e mkateve, kefaret, dhe shtimin e mirësive, hasenat. Pra nëse abdestit do tjeti vëzhduashëm, do të bëhet shkak për lartësimin shpirtëror të individit. I dërguari i Allahut në një kohë të sabahut e pyeti Bilalin: "O Bilal, më trego një punë që e ke bërë gjatë periudhës që je musliman dhe për të cilën shpreson shumë të shpërblehesh, sepse unë këtë natë në xhenet kam dëgjuar për para meje zërin e kapuzëve të tu." Nga Bilali merr këtë përgjigje. Në fakt vepra që kam bërë dhe nga cila shpresoj më së tepër mi përfitim, është që jam pastruar mirë mirë në një orë të ditës apo natës dhe ashtu i pastër kam falur namaz saq ka dashur Allah. Pe i kamberi pa që e qofë në zakonisht preferon të të merte abdest për shdo namaz. Me gjitha të ka pasur raste kur me një abdest i ka falur të gjitha vaktet, si në ditën e shkirimit të mekës, kurse sahabët në të shumëtën e rasteve, kanë vazhduar të falin namazin me të njëti në bdest, për diri nuk u është prishur abdesti më pash. Por disa sahab, përshka këtë vlerës rifreskimit me abdesteri, janë kujdesur që të marin abdest për gjdo namaz. Abdullah i bën omerin e kanë parë duke marë abdest para gjdo namazi dhe e kanë pyetur përshka kune këtive primi, dhe a i është përgjigjur në këtë mënyrë. Po të meri abdest për namazin e sabaut, isha në gjendje t'i faljet gjitha namazet e ditës pa e prishur abdest. Por e kam dëgjuar Muhamedin pa që qovë mbi të të thotë, Kush merë abdest, mbi abdestin që e ka të pa prishur, ati i jepen dhjetë mirësi se vabe. Prandaj nga që duhet i fitoj këto se vape, e marë abdest në këtë mënyrë. I dërguari i Allahut, pa që e qoftë në bitë, ashtu si që ka marë abdest me qëllimin për të falur namaz apo për të kryrë në të një i badet tjetër të njashëm, gjithashtu ka qeni kujdeshëm që edhe në kohët të tjera, sa të jetë e mundur të jetë me abdest. Vërtet, nuk i ka detyruar sahabët të veprojnë kështu, me gjitha të është gëzuar kur ata kanë vepruar në këtë mënyrë. A ishja për cilë se i dërguar i Allahut, para se të flinë të mërë abdest, njësoj si që mërë të para se të fali, dhe në të mënyrë hynë të në shtratë. Pe i gamberi pa që e qovë mbi të, lajmëron se personit i cili futet në shtratin e fjetjes me abdest, dhe e përmenda Allahun dhe eri sa t'i vijumi, do t'i pranohen lutjet që ka bërë për këtë botë dhe për botën tjetë. Krasë kësaj, a i thekson se abdesti, e shuan zjarin e zëmrimit, prandaj sahabët i porosit që në rast se zëmrohen, të marin abdest. Me që uj në fen islam e konsiderohet i pastër dhe pastruës, në gjdo rast është bërndzitje që të bëhet pastrimi duke përduru ujë. Si të shijet, mund të meret abdest edhe me lëngjet të ndryshme, me kush që të jenë të pastra dhe të mos e ken humbur cilësin e ujt. Në pyetjen që i është parashtruar pejgamberit, paqja qof mbi në të, nëse mund të merret abdest me ujë deti, ai është përgjigjur se Uji i detit është i pastër dhe ngordhësirat e detit i janë të lejuar. I dërguari i Allahut paqja qof mbi të në lidhje me ajetin kuranor që thot, Aty ka njerëz që duan të pastrohen, thekson se ky ajet aludon për banorët e Kubas, të të cilët krahas pastrimit shpirtëror, kanë treguar kujdes të veçantë edhe për pastrimin me ujë, prandaj edhe janë të denjë për tu lavdruar. Abdesti, të cilin pejgamberi paqja qof mbi të e ka cilësuar si kërkesë integrale e besimit, pa dyshim që nuk pastron vetëm ndyrësit trupore, por largon edhe ndjenjat e energjin negative tek njeriu, vezhduk nxirjen që është pasojë e gabimeve dhe mëkateve. I Idërguar i Allahut ka dhënë myzhte që gjatë marjes e abdestit, gjdo pik uj që pikon në tokë bëhet shkak për pastrimin e individit nga gjunat, prandaj në një abdith, thot. Ati që merë abdest dhe kujdeset për ta marë në formën më të mirë, i hiqen më kantet nga trupi, madje i largohen edhe ato më së thonjve. Prandaj, ato që lahen nuk janë vetëm gjymtyrët e abdestit, Por me mëshirën e Allahut pastrohet edhe personaliteti i njeriu dhe çdo gjymtyr që është zhytur në mëkat merr pjesën e vet nga ky pastrim. I dërguari i Allahut këtë pastrim e shtjellon në këtë mënyrë. Kur një rob musliman ose besimtar lan fytyrën gjatë marrjes abdestit, të gjitha mëkatet që ka bërë nëpërmjet shikimit i bien nga fytyra bashkë me ujin ose bashk me pikën e fundit e ujit kur lën duart të gjitha mëkatet që ka bërë nëpërmjet duarve i bien nga duart bashk me ujin ose bashk me pikën e fundit e ujit kur lën këmbët të gjitha mëkatet që ka bërë nëpërmjet ecjes i bien nga këmbët bashk me ujin ose bashk me pikën e fundit e ujit në fund ai person është i pastër nga mëkatet Besimtari i cili në këtë botë shijon ndjenjën e higjienës dhe të pastërtisë nëpërmjet abdestit, edhe në botën tjetër do të ndriçohet me nurin e abdestit, sepse pejgamberi paqja qof mbi të ka thënë, stolia e besimtarit arrin deri aty ku ka arritur uji i abdestit. Me këtë hadith Muhamedi paqja qof mbi të i përgëzon besimtarët se abdesti do t'i ndriqoj ata jo vetëm në këtë botë, por edhe në botën tjetër. Në botën tjetër, nuri i abdestit do t'jetë shenja daluese e umetit Muhamedit, pa që e qovë mbi të dhe besimtarët përshka këtë ndriqimit që do t'kenë në gjymtyrët e abdestit do t'quhën të ndriturit, duar ndriturit, këmbë ndriturit. I tërguar i Allahut pa që e qovë mbi të, sahabëve të cilët e pyesnin nëse do t'i njihte apo jo në ditën e kiametit, u përgjigje në këtë mënyrë. Sigurisht që do t'ju njo. A të ditë ju do t'keni fytyra që nuk i ka as një shëqëri tjetër. Ju do të vini pran meje me fytyra dhe këm të ndritura si rezultati gjurmëve të abdestit. Prandaj, e buhurere i cili e ka përsi e lë adith, kur merte abdest i lanë të krahat deri të muskuit, kurse se kambët deri të pulpa e kambës, dhe atyre që kishte pranë u thoshtë, kush për jush mundet, leta shtu i këtë ndryqim. I dashuri pe i kamberi ynë, krasa saj që këshilon të meret abdest dhe të qëndrohet aqë sa mundet me abdest, një kohësisht ka ndaluar që ujtë argjohet kotë gjatë marjes abdest. Në një rast, njërin nga sahabët Sad i bëne bu u e kasin, e pa duke derdhur u i te për gjatë marje abdestit, pra ndaj e pyeti, që është kësh përdorimi u i të israf? Sadi e pyeti, a ka israf në abdest? Me këtë rast, i dërguar i Allahut shprejo në gjeshë e ti në lidhje me këtë temë duke thënë, po, madje edhe po të jesh pranë një lumi që rrjedh, nëse harxhon ujë i imase bëhet i sraf në Abdest Abdesi prishet në rast se del diçka nga rrugët e urinimit dhe të jashtëqitjes. Nëse vjell me gojën plot, nëse shfaqet dhe rrjedh gjak apo qelb nga ndonjë vend i trupit. Gjithashtu bëhet fjalë për prishjen e abdestit edhe në situata kur ekziston mundësia që të ndodhin momentet e lartë përmendura, pra në qastet kur njeriu nuk mund të kontrolloj vetën, si që janë momentet kur i bijet fikët, qmendet, dehet apo është një gjumë. Pe i gamberi pa që qofën bitë, kur kryen të nevojen e tualetit, për sëri mërë abdest. Mirë po a i ka theksuar se nëse personi i cili është duke falur namazë ndjenë dhimbje në stomak, edhe kujton se i është prishur abdestik, duhet të vazhdoj namazin për diri sa nuk ka dëgjuar ndo një zë apo kundërmim, sepse këto dyshime janë cytje që vinë nga djali malkuar. Gjithashtu Muhammed i pa që qovë në bitë, në mëson që abdesti prishet edhe në rast se vjelim apo flemë.